Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi sërish sot me mësuesën Durie dhe së bashku në gjuhën shqipe do të mësojmë dhe do të analizojmë njësinë mësimore një shkollë ndryshe. Këtë njësi mësimore mund ta gjeni në librin e gjuhës shqipe 2A, faqe 26 dhe 27. Nxënës të dashur, jo çdo herë ndërimi i shkollës është i trishtuar. Sepse ndoshta ndërrimi është gjaja më e bukur që ju ka ndodhur, njëjtë siç ka ndodhur me personazhin ton Klarën. Tani do të bëjmë një përmbledhje të shkurtër të tekstit, por si fillim do të lexojmë tekstin në fjalë. Klara në shkollë. Pa të shohim me dison. A e mban mend për çfarë folëm dje? Mini, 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 pipi. Letë shfaqet një ëmbëlsir e shishme me çokolat. Edisoni bëri një gabim. Kush dëshiron të ndimoj Edisonin? Unë do të ndimoj. Mini, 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 pipi. Letë shfaqet një ëmbëlsir e shishme me çokolat. Tani, le të luajmë një lojë të quajtur kërcimi fluturues. Kush nuk e thot sakt shprehjen magjike, nuk do të mund të fluturoj. Dëgjoni të gjithë. Maraca, maraca, maraca. Tra la la. Le të fluturoj, le të fluturoj si një aeroplan. Tani më Klara ka shkuar në shtëpi dhe shohim dialogun e saj me nënën e saj. A të pëlqeu shkolla, Klara? Po, mami. Edhe çdo ditë do të shkoj me kënaqësi në shkollë. Tani e jam ndihmo në detyrat e shtëpisë. Nxënës të dashur, çfarë mendoni? Keni ndonjë fjalë që nuk e keni kuptuar kur lexova? Sigurisht që keni, dhe unë do t'ju tregoj se çfarë domethënie kanë këto fjalë apo shprehje. I shohim së bashku. Kuptimi i fjalëve. Ja plasi gazit. Qeshën fort. E ngazëlluar, shumë e lumtur, shumë e kënaqur. Nxënës të dashur, më thoni, për çfarë mësonin fëmijët në shkollën e Klarës? Ju tashmë keni njohuri se për çfarë mësonin, por më ndiqni me vëmendje, sepse edhe në shkollat tuaja mësojmë ashtu sikur në shkollën e Klarës. Pra, në shkollën e Klarës mësonin për të vëzhgonin yjet, të kujdesishin për natyrën, të bëheshin shpikës, si dhe të eksperimentonin gjëra të ndryshme. Ju lumt, vazhdojmë tutje. Si u ndje Klara në fillim kur shkoi në shkollën e re? Si mendoni fëmi që është ndjerë Klara? E gëzuar, e emocionuar, e ndrojtur, e mërzitur. Çka mendoni ju? Ka qenë e gëzuar? Ishte pak, por në këtë gëzim kishte edhe emocion, edhe ndrojtje. Andaj, Klara ishte e emocionuar dhe e ndrojtur. Po në përfundim të mësimit, si u ndje Klara? Çka mendoni fëmi? Si është ndjerë Klara? Është ndjerë e habitur? E shqetësuar? E lumturuar? Apo e ndrojtur? Çka mendoni ju? E habitur? Mund të ketë qenë pak e habitur nga gjithë ajo pritje që ju bën në shkollë. Por, në përfundim,
Klara ka qenë e lumturuar, ju lumt fëmi, jeni të mrekullueshëm. Vazhdojmë tutje? Pra, Klara u lumturua aq shumë në shkollën e re, sa që dëshiroj të shkoj çdo ditë pa u ndalur në shkollë. Tani, i keni mbajtur mend fjalet magjike nga teksti? Sigurisht se po. Në vazhdim, ju nxënës do t'i nënvizoni ato, ndërsa unë do t'i paraqes para jush. Dhe fjalet magjike ishin: Mini, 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 pipi. Le të shfaqet një ëmbëlsirë e shishme me çokoladë. Maraca, maraca, maraca. Tra la la. Le të fluturoj, le të fluturoj si një aeroplan. Yll në qiell, yll në tokë. Klasa jon do të mbushet plot. Ju lumt fëmijë. Mendoj se tashmë edhe ju i keni nënvizuar këto fjalë magjike. Në vazhdim, rendit i shprehet duke filluar nga ajo që të pëlqen më shumë. Unë kam marrë disa shprehje që ka shkruar një nxënës ose një bashkëmoshatar i juaj, i klasës së dytë, dhe ato janë: Mini, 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 pipi, le të shfaqet një ëmbëlsirë e shishme me çokoladë. Yll në qiell, yll në tokë, klasa jon do të mbushet plot. Le të fluturoj, si një aeroplan. Maraca, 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 tra, la, la. Këto pra ishin shprehjet që ka shkruar bashkëmoshatari juaj i klasës së dytë. Vazhdojmë tutje. Tani fëmi më thoni, i mbani mend fjalet që i tha Klara nënës së saj? Unë mendoj që po. Shkruaj fjalet që Klara i tha nënës së saj për shkollën e re. Klara ishte aq shumë e lumtur sa i tha nënës së saj se do të shkonte në shkollë me shumë dëshirë. E ju të dashur nxënës, shkoni me shkollë në dëshirë? Sigurisht se po, sepse shkolla është vendi ku ne marrim dije. Të dashur nxënës, në vazhdim, mundoni të mësoni një shprehje magjike përmendësh dhe t'ua thuash shokëve, prindërve dhe të gjithë të afërmëve tuaj. Ju shkruani në shtëpi tuaja nga jo që keni vepruar në shkolla tuaja, ndërsa unë kam përzgjedhur një shkrim të një nxënësi i cili shkruan kështu. Në shkollë mësohen shumë gjëra. Detyre juaja është që të zgjidhni një veprim të ri që ju pëlqen dhe të shkruani për të. Ju, të dashur nxënës, shkruani në shtëpi tuaja nga jo që kini vepruar në shkollat tuaja, ndërsa unë kam përzgjedh një shkrim të një nxënësi i cili shkruan kështu. Në shkollën time kryem shumë aktivitete të ndryshme, kurse aktiviteti më i pëlqyer për mua është kur organizohemi të gjithë klaset për të ndihmuar të tjerët në mënyrë që edhe ata të ndjehen të barabart me të gjithë. Të dashur nxënës, ishit të mrekullueshëm. Unë ju përshëndes dhe ju faleminderoj shumë për vëmendjen tuaj. E deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëjtje.